Arti hungarez do të prezantohet për 2 javë rresht në Tiranë. Një koleksion I zgjedhur I Muzeut Ludwig të Budapestit është ekspozuar në Galerinë Kombëtare të Arteve. Ekspozita e martuar ideale dhe vepra arti u realizua pas një bashkëpunimi 2 vjeçar me Hungarinë. Në një intervistë për emisionin e mëngjesit të Rreze Dielli, kuratorja dhe historiane e artit Kristina Zipoç foli për zhvillimin e artit hungarez. Kur ka qenë kontakti juaj I parë me artin shqiptar para sa vitesh, si keni njohur, çfarë keni menduar në ato prekjet e para me artin figurativ shqiptar? My first visit was in February in Albania. I've never been here before. And I was really happy to see the collection of National Gallery of Art, because it had not only an artistic impression but an impression on the history as well. Kam ardhur për herë të parë në Shqipëri në shkurt të vitit 2016 dhe kjo ka qenë vizita ime herë e parë që vi këtu. Për mua ishte shumë e rëndësishme të shikoja sidomos koleksionin permanent, linjën që kemi ne vetë artit shqiptar këtu në galeri kombëtare, sepse natyrisht më jepte të kuptoja shumë për historinë. So the first idea came from this kind of presentation to relate somehow the Hungarian history of art, and to make a selection which can show a little bit this reality, the Hungarian reality and history for the Albanian public. Dhe nga kjo vizitë që pata këtu në shkurt, dhe nga ideja që krijova pasi pash koleksionin linjën permanente të artit shqiptar, fillova të fokusohem në ndërtimin e një linje të kësaj ekspozite, e cila do të merrej ashtu siç merret e linja juaj me historinë e artit të Hungarisë, edhe ta prezantoja duke ballafaquar të dyja për ndryshimet edhe dallimet që kishte pasur secili prej tyre. Ju bëri një pyetje pak më parë me një koncept pak a shumë se kush ishte periudha që kishte fundosur disi artin tuaj duke ju referuar metodës. Dua ta shtoj këtë pyetje duke më treguar se kush është lideri juaj që e bëri më të reformuar shtetin tuaj, më të reformuar vendin tuaj në pikpamje të artit, që nuk pati të njëjtin fat si ne, që patëm një rënje më të gjatë, një ndikim më të gjatë në ideologjinë e artit. Of course, it was because of the Hungarian system was not so tough like here. I mean, this. Sistemi hungarez nuk ka qenë aq I ashpër sa këtu. You know, it was called the Gulag communism, which has it was in a way a little bit more freedom there than, for example, here. Thotë dhe komunizmi hungarez quhej komunizmi gulashit ose gulash komunizëm, I cili tregon një lloj termi që ishte një lloj çorbe, por që nuk ishte aq e ashpër dhe aq brutale sa që ishte këtu në Shqipëri. And I think it, in a way, the art is following this thing, this tendency that in the late 80s we already, or in the middle of the or 60s, sorry, in the middle of the 60s or in the late 60s, we have already such kind of groups of artists who were against the system, who exhibited together, showing the Western tendencies and new art. Dhe natyrisht thotë që në mesin e viteve 60, mesin dhe fundin e viteve 60, tek neve ishin krijuar kushtet dhe ishte ajo lloj lirie që artistët mos përqafonin linjën zyrtare të bërit art, që dilnin më vete, organizonin ekspozitat përbashkëta mes shokëve të ndryshëm, dhe kjo ishte ajo që tregonte se sa ndiqnin ata artin perëndimor. And this is the so-called IPARTEV group. Dhe thotë nëse ka një grup përgjegjës është IPARTEV group. And most of them are still active. Dhe shumica e tyre janë akoma aktiv. So, for example, Dora Maurer, who used to exhibit together with them, became one of the most famous artists nowadays, very well known abroad, having international exhibitions. Dora Maurer, e cila përfaqësohet edhe sot këtu në këtë ekspozitë me ato punët atje, është një nga artistet e cila doli nga ky grup, tregonte punët bashkë me ta, ekspozonin së bashku dhe pastaj ajo arriti një famë ndërkombëtare me ekspozita shumë të rëndësishme ndërkombëtare.
E ju bët një krahasim që komunizmi nuk është aq i ashpër. A si e keni vënë re këtë lloj ashpërsie për sa i përket artit, ashpërsitë metodës të ndikimit? Yes, it's interesting. Of course, I don't know much about it. I studied it in the school. How was it with Enver Hoxha and this system? But you know, you have some monuments of that. I mean, the buildings and things which are still around in the city, like this mausoleum, for example. Unë nuk është se e njoh në thellësi të gjithë këtë periudhë. Unë e kam studiuar në shkollë, kemi qenë pjesë e saj, natyrisht që dinim për historinë e Shqipërisë, për Enver Hoxhën, për çështjen e izolimit, të gjitha këto i dinim, por juve keni monumentet asaj periudhe të cilat janë kudo, për shembull ndërtesat, mënyra se si funksionojnë gjërat, muzeu, piramida, siç i themi neve, piramida. Këto gjitha janë gjurmë të asaj epoke që duket ajo lloj ashpërsie. Shumë e zgjuar kjo, por ju keni vënë re dhe veprat e autorëve. Si e spikat atë që është art për te metodës? Kush të ka pëlqyer ndoshta nëse ti një femra të veçantë? For me, that was very interesting that it was social realism in general, but in a way it was following the changes in art. So, for example, I've seen such works like can be pop artworks if it is the theme is different, the same colors, the same freshness and such things, and of course the older things are related much more the Soviet style of paintings, and then it's I think these are quite good works. Which are on the disa nga punët e vjetra të cilat i kemi parë këto në koleksionin e Galerisë Kombëtare të Arteve, natyrisht janë akoma më të lidhura me atë shkollën e realizmit socialist rus, por pastaj me kalimin e viteve shikoj disa punë të cilat reflektojnë dhe ndryshimet që ndodhin në artin botror të viteve 60-70. Për shembull kanë në teknik, në ngjyrë, në trajtim, kanë një afërsi me pop artin. Natyrisht e prezantonin si realizëm socialist, por duket influenca e një shkolle ndryshe të konceptimit të artit në Perëndim. Këtu në Shqipëri ka një debat të kritikëve, disa e përjashtojnë fare artin e realizmit socialist duke zhvleftësuar. Një pjesë rizgjojnë vlerat, i tregojnë ato. Juve çfarë qëndrimi mbani konkretisht? I think the question is whether you have other art or not. From that times. Problemi është përveç realizmit socialist, ka një art tjetër nga ajo periudhë? Kjo është çështja se si duhet parë. If not, then I think it should remain like that. Thotë nëse s'keni një art tjetër, atëherë ky është arti juaj asaj kohe. Because that was the art history here. Kjo thotë është pjesë e historisë së artit këtu, thotë dhe kjo është historia e artit në Shqipëri. And of course you should explain the background of that. Dhe natyrisht arti asnjëherë nuk është i shkëputur nga konteksti, duhet marrë parasysh dhe periudha historike në cilin. Yes, to explain, I don't know, for the visitors or younger people what was that and what is it about. Dhe natyrisht edhe për të huajt, për vizitorët, për njerëzit e rinj, për të rinjt, duhet që t'i shpjegosh se ç'ishte kjo periudhë dhe si u krijohej arti në atë periudhë. But I think these are good quality works. Por aty ka vepra me cilësi shumë të mirë. Jemi te kjo vepër, arti. Na çudit se ka një ngjashmëri me vilën e Enver Hoxhës. Kush është kjo? Yes, it's a Bauhaus style house. Është një vilë në stilin Bauhaus, symbolizing the modernism and the development of the country. E cila simbolizon modernizmin dhe zhvillimin e vendit. But on the other way, now it's abandoned. Por thot tani në këtë kohë është e abandonuar, është e braktisur. Next to the Balaton, the Lake Balaton. Thot dhe gjendet në buzë të liqenit Balaton. So it was never used after the political changes and now it's a ruin. Dhe thot pas vitit 1989 nuk u përdor më dhe tashti gradualisht po fillon të shkatërrohet. So now it became a monument of the past in a way. Dhe në tillë mënyrë është kthyer një monument i të kaluarës. Në një farë mënyre është kthyer në një monument të kaluarës. And the painting was painted after a photography again. Dhe kjo pikturë ka marrë për bazë një fotografi.
So it's a very typical method for contemporary art to use images from the media, not to paint after the reality. Dhe është një praktike e ndjekur shumë nga piktorët dhe artistët bashkëkohor, të cilët I marrin imazhet nga media dhe nuk dalin në natyrë, siç ishte pjesë e shkollës realiste të pikturës. And on the other hand, it's I think because of the technique, it's a little bit like a dream or remembering the past or the childhood or summertimes at the Lake Balaton. So it has very many layers, I think. Natyrisht që ka shumë stresa, thotë, e cila mund të interpretohet për shkak të teknikës që është përdorur, ka një reminiscencë të fëmirisë, të pushimeve verore, të pushimeve në buzë të liçenit në Balaton, për shumë njerëz është një lloj gjysgjëndre ëndre. Because a lot of people have a sort of nostalgia regarding the past. Për shkak se shumë njerëz kanë një lloj nostalgjie për të kaluarën. That everything was better that time. Dhe thotë ka një lloj ideje se çdo gjë ishte më mirë në të kaluarën. Ju vet? And you yourself, what do you think? I don't have nostalgia at all. Unë s'kam pik nostalgjie për të kaluarën. Në ekspozitën e artit hungarez prezantohen dhe artistët më të njohur bashkëkohor si Feher, Lakner, Mauer e të tjerë.